Mehmet Talat Pasha u lind më 1 shtator 1874, jetoi ndër më 15 mars 1921. I njohur zakonisht si Talat Pasha, ishte njohur si tre pashallarët që de facto drejtuan perandorinë osmane gjatë luftës së parë botërore. Talat Pasha u largua nga perandoria osmane së bashku me Ahmed Jamal Pashën dhe Enver Pashën. Ai u ra nga Sogomon Teglirian, ishin armen në Berlin më vitin 1921. Porosia e fundit e Mehmet Talat Pashës për shqiptarët ishte. Unë e njohë Shqipërinë dhe shqiptarët më mirë se popullin tim. Mirë po keni kujdes. Shqiptarët janë të vegjel dhe të varfër, e asë nuk janë punëtor të mirë. Ose janë shefa e prorë të mirë, ose hajdu të shkathët. Një ditë, nëse do të jeni të privuar nga kullotët e pafundme të perandorisë, do të hani njëri tjetrin në të Shqipërinë tuaj të vogël e të varfër. A pajtojnë ju me këtë porositë të Talat Pashës,